pishmani, baba she! Hajde ke baba. Baba she! Ka baba she! Hajde. Hajde ke baba. Hajde ke baba. Do të tregoj baba she një histori të bukur të më kënaq. E vërtet? Po. Pa, baba she, ku je Ku je more? Hajde more, hajde. Ku je korona? Se kena me fol diçka bashkë. Këtu, këtu jam me këtë çikën. Baba she, pishmani. Po ku je more? Ku je? Ku je me burri dhe je? Si je, ai mirë? A je mirë? Si je ti, apo rritesh? E ke da durë të baba she? Po, Po si kam da durë. Ku ke? Më ku ishe të erë? Ç'është kjo erë këtu? Po isha në male. Imi not. Ta të largojmë këtë çikën sa është e vogël edhe ua tregoj edhe sepse. Në rregull baba she. Largova dhe çikën. Kena një punë bashkë, me të zëri gjallë jashtë. Qysh bëhet? Po kur se nxjerr ti që je me polic, ta nxjerr unë? Po kësaj pune. Unë e di për me të zërë me shtet, po problemi është qysh me të zërë se djalin e kam problem, do të me të zërë në zezën. Kina me të. Po unë jam në Kosovë këtu. Unë të isha në Shqipëni, i kisha gjetë rrugët. Po këtu në Kosovë, ma mirë se si ti. mi ja bo hallin, Unë e kam gjuhë se shteti i Kosovës është më i fortë se i Shqipënisë. Është më i fortë, po tash i më duhet në zezën, se djali ka probleme, halle, ka bo vepra të këqija. Tash më ndihmohet. Vetëm ti mundesh me Po pështu. na po se na kena marrë edhe me prej Turkut, kena marrë forca tash se kemi shtet në vete. Po do të me pas shumë siguri se edhe unë më hiqet kjo kapelja ime se e shef ti këtu. Vllau, nuk më dal jashtë. Se ke sene të mira, punë ma mirë atje, ti të me kqyrë nënën e babën, me kujdes për ta, dhe kthej nëne, se ma mirë atje. Ani vlla, edhe unë kur të rritem, do të vi atje me ty. Të Merë, shikojmë vlla, botën. Kismet. Veç kujdesu për familje. Okej, vlla. More vlla, a do ma si është naj pare, se për me moj nënën e babën, mu më duhen pare. Po, se vlla. mos naj smunje, mos naj fatkeqësi. Po vllau, do të sjell pare, si të stabilizohem, do të pi pare për atje. Do të të ndihmoj. Ani vlla, Zoti ta prif marë. Faleminderit. Po shkojnë atë babe dhe nana. Ani. E më vllau, nuk pa kthej për po prizoj. Kjo është ai ho. Ku është eu? Po, ja. Po djalë. Si je? Mirë. Po ti, Mirë. çka ke bo? Çe? Po çka shumë këtë vend, këtë mal? Vëllai dola, ofra kam shtëpinë, të dola pa na përfyll. Po, Te ecë. Pas ke ardhë fiks ke një ju i dur. Po. Edhe ku më plan me të gjithë. Kam një hall. Po mirë, fol, ç'a halli ke? Po kam qef me dalë në gurbet. Qef jo po prizorit. E kam familjen, E di, hallet e shqiptarëve, e do sidomos. të me moj familjen, vllavin, motrën. Kuptoj drejt, kuptoj drejt. A ki ndaj mënyrë Po, më përcjell jashtë. Mënyrat janë shumë vështira, shumë vështira. Sidomos kjo kohë që ka ardhur, është shumë vështirë. Po ti s'ke provu si gjithë shqiptarët me ik maleve, Ja, deteve. më ka thonë se shehi që Qa thu më? 1, 2, 1, 2, shehi, shehi. Pa e keni bo këtë shehin, shehi nuk është as, shehi është një i mirë. Shehi di fjalë të mira, di me përku kokën. Po jo, nuk jam unë për kurbetet, me çu njerëzit për kurbetesh. Ja keni edhe desene ma mirë, në gjithë ne kanë. Mirë, mirë. Unë atë babën tonë unë e kam shok. Edhe unë do bëj çmos që të ta gjejmë rrugë, po kur më drejtohesh kështu, më duket sikur më përdor për emigracion. Unë s'jam për emigracion. Unë jam Ta thash, jam për njerëz, për të fërku kokën, për të, të më respektojnë njerëzit, jam baba. Ja, më kanë më kanë treguar se i ke qitë dhe të tjerë, dhe të mësh edhe mua babashkët të mirë. Paske marrë shumë informacion për mua. Ku jeni me djem? Ku jeni, çka bën? A je mirë baba sheh? Përshëndetje. Si, ja, ja, e mirë, si gjatë, me shëndet. Mirë, familja mirë, mirë, mirë. Lodhë, mërzit. Po hajt po, këtu në mes maleve të me, kam këtë shpinë këtu, si vinë njerëzit, herë pas here. Po, po, ku është ai djali që është për... Po ja, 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 ku po vje. E kam lanë me ta në orën 2, është i rregullt e? Po, shumë mirë. A erdhe bir? Jo. Hajt, mirë se erdhe. Këto janë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Të çunët. Ku je more? Burra, je mirë. Mirë, je. Po pse do me hik për burrë? Do vi kushtet Shka të mirë në kohë. Familja, një jetë ma të mirë. Me punu e me fitu, mbi gjitha. Kurbeti është i vështirë. Duhet me dalë me, me shtegtu e me fitu. Në rregull. Po. Tani, ky është shoku im, djalin duhet me e kalu kufirin. Se mos më pret njeri mbesë djalin. Sepse, miku i shpisë. Unë jam garant mes shehut dhe teje. Për çdo gjë i maj unë përgjegjësi për djalin. Po merak, mos e vrej trunin. Në rregull. Kështu që marr këtë punë përsipër, po do gjuj. Mhm. Po jam të shkel këtë uniform shtetit. Po, po ne mirë kuptojmë për këtë gjë. Ne ju jeni mos me nxjerr këtë gjë. Ne do të po, po e shkelim gjithë. Ne unë si fetar, ti si ne do të do të respektojmë ty gjithë jetën për merin që jetë na bë. Jo, jo, mes tu, po mëse më pret djalin mbesë. Apo e tham mirë. Se ja një tje ka një e kodra në kufini. Edhe desh atje unë e shoh, po mas kodre unë nuk e shoh më se ku. Po mara, mbes tonën. Po po, mirë, po i mbes tonën. Po si për tash. Ky është ligjin ky. E kemi thy gjithë. Po, po, normal, normal, normal. Ky shteti, ti qytetari. Po, po. dorën, zgatja dorën edhe nisu me djalin. Që u kry kjo punë. Edhe i kafen nga ana jonë. Hajde, kaloni. Hajde për gjithë. Ku të merr? Unë me thonë drejtën, ne e bomë këtë punë, po është shumë me rrezik. Për zotin rruga është e vështirë, ti kurbeti nuk është i, i lehtë. Me qëllu hec, me qëllu s'hec, po njoni prej qatyne dyve s'më duk fort mirë. Pse? Po për zotin nuk reagoi fare, ai s'foli fare ërti. Po mos ka qenë spiunin mes. Po për zotin edhe mund ketë qenë ai gjë. Se mu dukej me, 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 me kollare, me po, xhaketë, po, se të spiunët po, e dikurshëm. Po, për zotin njashtu është, po tash i do të pak e punë. Me gjithsesi ne po rrim një këtu, po presim derisa të kalojmë më Ishalla s'na preu e zeza. Hajtë i rrugë marrë i shoh majkut tonë. E valla. Ulëm këtë pak po shkojnë atë. Jam jo për djalë. Rrugë e gosh. Tash dojna me hec me kalu kufinin me dal jashtë. Hajde. Zot rrugë si kupton ti. Po thuva pak te. Kuletën? Po kuletën më. Ej, mos ka rrugës të hec. A mujtë ti njeri, a u lodhe? A u lodhëm pak e gru. A mujtë? Mujta nga pak mujta. Qa ko të reja? Po të reja, hajt ulmi, hajt ulmi. Hajde ulmi ku venim pak. Pa ul, nuk bëhen ma betë. Të të me pa mirë këtë derë, se po na ngjë kush. Shiko valla se thojnë Por, sot e kemi këtë shtëpi, nesër ne shemin me këtë gjë që kum bërë sot. Po. Ah, më i Çka ka ndodhur? Sot më erdhi djali i ri. Po. Biri filanit që e kemi këtu poshtë, atij po. Haxhiu, si e kishte ai, se kam harru emrin. Po, djali Haxhisë. E më tha që do ma çosh çunin, tha për kurbet, tha se është, no, ajo, unë s'do ta çoj, tha se do baba, tha ta çoj, tha po. Thash, mos u mërzit, thash se t'nimoj. Aq mundësi sa kum, po kjo punë është shumë e vështirë. Se unë kam një imunitet, jemi bektashi. Edhe kështu o puna, unë po marr në ca pare. Po. Tashi me bo me marr vesh kush, këtë shpi nëse kemi mu. Na përfundojmë n'burg. Është punë me, me, me spec kjo punë. Mjera unë për shpinë teme, për familjen teme. O ti njeri pa ka dal djali sigurt, a keni qitë mirë. Vërdim. Mos po na del problem. Unë kom dalë atje në majtë fare, ai hiku anej, unë hika në krah tjetër të e pas, a, a doli, a s'doli. Deri afër shkoj, po, mrapa malit s'shof dot mo. O, A, a ka ta ka të burrë me dalë majtë malit, po, frika të bo me dalë. Beloja ko ka bo, beloja. Po ça të bëj, unë jam i vjetër, po nga frika dola në majtë malit për ta pa që a doli a s'doli. Njeri lute Zotin del djali mirë se në telashe, në telashe shumë, telashe në dhoja. Janë telashe shumë, mirë të, pa i niset në më atje del në aria, në gjo, në ha, ka shumë. O Zot ruja djali. Hym, hym gjak në me, me Haxhinë e poshtë. Familja, e din? Po e din pra, e di baba i vet. Viç baba. Po baba, po e baba na vret të dyve. E nana nuk din asgjë, mjera unë e për razën, mjera unë e për razën. Unë nuk di si ça me thonë ma. Ishalla i del djali mirë. Do të me, me pas durim me prit deri sa të vjen lajmi se a kaloi a s'kaloi që na bëjnë mirë para. Djen mos na shujtën përfundimisht. Apo ham buk? Po ti njeri që po hajmë buk, bili që ta buk ta hajmë. Po është e peshmoni. Po është. O ka dalë o djalë, ka dalë, o ti djalë, fale, për Po hatër tem. Po ça ka më? Për hatër. Ça ka ndodhur mër bir? Me ty s'ka punë.